Kontur. Në skajin lindor të Kosovës, Kamenica shfaqet si një hapësirë ku qetësia e natyrës dhe rrjedha e jetës qytetare bashkëjetojnë natyrshëm. Është një vend që nuk flet me zë të lartë, por që ruan thellë historinë, punën dhe përkushtimin e njerëzve të saj, duke e bërë komunitetin pjesë të pandashme të këtij peizazhi. Në lagjën Grizimaj të Kamenicës po ngrihet një xhami e re, si shenjë e përkushtimit dhe bashkimit të komunitetit vendas. Ky projekt po merr formë me një hapësirë që synon të shërbejë jo vetëm si vend faljeje, por edhe si pikë takimi dhe orientimi shpirtëror për banorët e kësaj ane. Nën përkujdesjen e Këshillit të Bashkësisë Islame, ndërtimi i kësaj xhamie pasqyron vullnetin e përbashkët për ruajtjen e vlerave fetare. Ajo është menduar si një hapësirë që do t'u shërbejë brezave duke lidhur traditën me nevojat e kohës. Gjatë realizimit të këtij projekti, ekipi Kontur zhvilloi një intervistë me kryetarin Ferit Dërmaku, i cili theksoi rëndësinë e kësaj xhamie për lagjën Grizimaj dhe për gjithë Kamenicën, duke cilësuar atë si një investim në besim, unitet dhe të ardhmen e komunitetit. Dhe padyshim se kjo xhami e ka të veçantinë e vet, sepse në këtë vend nuk ka pas më herët xhami, edhe ky vend nuk ka pas banor. Tash ky vend është popullu me njerëz, afër mbi 500 shtëpi janë të ndërtuara, dhe kjo xhami po ndërtohet për shkak se xhamia tjetër që është në qytet është një lartësi bukur e madhe dhe është kërkesë e këtij popullati, këtyre njerëzve që ta kenë më afër këtë xhami, dhe kjo ka më shërby edhe ka më kry punë shumë për këta banor, për këta xhamat këtu që janë afër në këtë lagje këtu. Çka kam ju shërby më shumë? Çfarë funksione do të kryejë ky objekt? Ky objekt zakonisht shërben për kryen e namazeve. Do të shihni edhe brenda janë klasa që do të bëhet vijim, mësim, besimi me nxënësa të ri, është një dhomë që do të jetë edhe për gjeninë femnore, edhe katin e dytë do të bëhet falja, dhe gjitha mundësitë e veta i ka xhamia, gjitha kushtet i ka dhe i plotson nevojat për faljen e namazeve dhe gjitha kushteve që kërkon feja islame të kryhen në këtë xhami. Punimet, siç po shifen, kanë ardhur deri në fazën përfundimtare në mënyrë kështu të punimet e vrashta, pothuajse ka mbaruar vetëm se ka met kupolla të vendoset dhe pastaj do të vazhdohet me punimet mranda, siç është lyrja, pllaka, ujnat, nxemjet, klimat, dhe ka nevojë kjo ende të punohet, sepse shifni faza është në këtë farformë, në këtë kohë, por ajo që është më e rëndësishme sepse deri në këto momente kemi arrit të punojmë me mjetet që i kemi posedu. Tash këtu tani nuk kemi të tjerë mjete dhe presme nga popullata në donacion ose ndihmë që ta përfundojmë edhe këtë xhami kështu. Këtë xhami spari duhet ta falenderoj pronarin e kësaj toke që na ka dhënë dhuratë në emër të Këshillit të Bashkisë Islame, është pronari që është një pensioner në Gorbet në Zvicër jeton, është Vebim Atoshi, të cilin e falenderojmë shumë që na ka dhëruar këtë tokë dhe e jep kontributin e vet, mbledh donacione në Zvicër në Gorbet, po edhe këtu brenda në qytetin tonë edhe gjitha fshatrat. Spaku një ditë gjymojës e kemi pas si aksion në emër të Këshillit të Bashkisë Islame, kemi kërkuar ndihmën për gjitha xhamiet e komunës tonë dhe kemi të bu një shumë bukur të madhe dhe kanë kontribu njerëzit, edhe mendoj që ende ka nevojë edhe besoj që ky popull ka me kontribu, sepse si flitet ajo fjala popullore, thonë xhamia i ka parët e veta. Edhe kjo besoj që do të përfundojë në atë formën në mënyrën më të mirë e duhur. Në Kamenicë po restaurohet edhe një xhami e rëndësisë së veçantë, xhamia e Meshinës. Tash një kohë është në restaurim dhe po i kthehet formës së plotë. E ndërtuar në vitin 1915 me një lartësi prej 12 metrash,
e me një minare sherefe. Ajo duket një objekt shumë unik në këtë zonë të thellë të Kamenicës. E kemi 2 xhamia që janë renovuar apo restauruar. Ato 2 xhamia janë në mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Pra njëna është në Vriqevs, ajo ka përfunduar para 3 vite kështu, edhe tjetra në këtë vit ka përfunduar renovimi i saj i xhamisë në fshatin Mershin, këtu dikon mbi 10 kilometra jashtë qytetit të Kamenicës. Pra ato 2 xhamia kanë qenë të vjetra, shumë të vjetra, ndoshta do të them të parat e xhamisë, xhamiat prej të parave që ndërtuan në komunën tonë, janë ato 2 xhamia. Dhe ato tash janë renovu, edhe është kryer punimi i tyre, por ajo s'ka më rëndësi sepse njerëz nuk kemi to. S'ka kush që i viziton, sepse janë 2 xhamia po në vende malore, që pothuajse popullata është shpërngul prej aty, edhe ajo është më e keqe, po sidoqoftë xhamiat janë renovu, janë restauru, ato janë objekte tash stabile në vendin e duhur janë. Ndërkohë, imami Muhamet Lecaj na tregon për pjesën konkrete të xhamisë, ndërtimin e saj dhe funksionin që do të ketë për besimtarët. Ai ndalet në detajet konkrete të xhamisë, nga ndërtimi e deri te hapësira që do t'i shërbejë xhamat. Kjo është hyrja kryesore e xhamisë. Mund me quajtë edhe hyrja e burrave, nëse ona e djathtë këtë drejtim është hyrja për gra. Okej, do thotë ka 2 hyrje. 2 hyrje, po, sigurisht, ka të ndara. Kjo është hyrja kryesore, edhe vim si korridor kjo do të thotë është. Këto janë abdeshanët, 2 banja edhe për abdes. Pastaj këtu është hyrja tjetër brenda xhamisë. Këtu do të vendoset do thotë një derë. Okej. Edhe shkojmë kështu në katën e parë, katë e përdhes. Pastaj vijemi tek e ana këtu. Çfarë funksione, çfarë përmbajtje ka në këtë pjesë të katit përdhes? Kjo dhomë këtu që po shohim shembull. Kjo dhomë parashihet të jetë zyre për imam, zyre e imamit. Këtu do të jetë zyra e imamit. Po, sigurisht. Okej. Pastaj kjo ana këtu është klasë. Parashihet me kanë klasë, por mësim besim për nxënësa kështu me radhë. Këtë pjesën këtu do të bëhet mësim lexim. Po. Okej. Këtu ku jemi tash hoç duke hyrë, çka do të përmbajë kjo pjesë? Këtu ku jemi është ajo kryesorja e këtij objekti është xhamia, salla për falë, do thotë, mund të thonë mesxhid. Okej. Këtu do të jetë pjesa ku do të falen Po, sigurisht. besimtarë. Po. Sa është kapaciteti i personave që do të jenë brenda? Është planifikuar diçka është para parë? Parathësisht po, këtu ku jemi dikon 150 deri në 200 vjet i zën. 150-200 persona brenda për të falë. Pastaj kemi edhe pjesën lart, që është pjesa që quhet mafilit. Edhe ajo dikon gati dikon 100 vjet. Parathësisht. Me një fjalë është e mjaftueshme për këtë mahall, këtë lagje këtu është e mjaftueshme për numrin e banorëve që janë këtu. Atëherë, si shpesh shihni, dritare ka një numër i konsiderueshëm për shkak që drita me depërtuar, do thotë me kanë drita natyrale tjetër natyrale, dominuese se ajo artificiale. Sigurisht, sigurisht. Okej. Siç shifet, kjo është pllok masive, pllok masive atje lart. Ndonse tek xhamia tjera shifet kupolla prej brenda. Këtu nuk shifet. Kena bë me pllak, ndërsa kupolla vendoset lart. Do thotë ajo shifet vetë prej anës jashtme. Po brenda nuk shifet kupolla. Kupolla do të përgatitet veç, pastaj do të vendoset komplet do thotë mbi pllakën përfundimtare të xhamisë. Thotë që do të thonë xhamia tjera nuk është parë ndonjëherë. Po për shkak shumë arsyeve kena pa ma të udhës që me eci pas këtij plani kështu. Kjo pjesa këtu parashihet të jetë si bibliotekë, librari e xhamisë, edhe dhomë e ndajes, dikush kush do me lexue, me qëndru këtu pas kohës namazit deri në kohën namazit tjetër e kështu me radhë. Do të është besoj e përshtatshme edhe me dimensionet që i ka për një gjë të tillë. Pastaj këtu do të vendosen 4 kupola, të ngjashme me ato kryesore, me po sigurisht më të vogla. Do thotë në këtë pjesën këtu që do shihen edhe këtu nga jashtë. Nuk do shihen nga brenda. Po ato do të si të themi, do të përgatitin jashtë,
të gjitha edhe do të vendosen mbi këtë pllakë. Po sigurisht nevoja ka qenë e kahmëqme në këtë vend, në këtë lagje për këtë xhami. Ndoshta më shumë se 15 vjet. Ka qenë e nevojshme të jetë kjo xhami këtu. Mirë po, në fjalorin e sheriatit islam na themi kaderullah. Ka qenë caktimi i Zotit që tash më filluar në këtë vit, gjithsesi në muajin qershor e kena filluar këtë ndërtimin e kësaj xhamie. Sigurisht se xhamia shërben vetëm për të mirë, për adhurime të lloj-llojshme që ne i dimë secili, por edhe për edukimin e brezave, të fëmijëve. Do thotë siç e pamë edhe më herët, klasën poshtë, e cila është e destinuar vetëm për mësim të fëmijëve, por edhe të moshave të tjera sigurisht. E kështu do thotë hajrate të shumta që xhamia i ka çdo xhami, jo vetëm kjo, por çdo xhami që njerëzit, xhamati, populli besimtar përfitojnë prej xhamisë. Xhamit po ngrihen si dëshmi e besimit, sakrificës dhe unitetit të këtij komuniteti. Ajo nuk përfaqëson vetëm mure e kupol, por shpresën e një vendi ku lutja, paqja dhe solidariteti do të gjejnë stre. Me çdo gur të vendosur, po ndërtohet një trashëgimi shpirtërore që do të jetoj përtej kohës. Kontur.